Themi në studio, shkëm drejt për drejt me një deklarat për mediat, deputetit Partisë Demokratike, Tritan Shehu. Minutash, dorëzova një kërkes në protokollin e kuvendit për kryetarin e kuvendit. Pse? Sot është 27 prill. Është dita e përvjetorit të masakrës së madhe të mejes pranë Gjakovës në Kosovë të vitit 99, ku u masakruan 377 burra dhe fëmijë nga forcat sërbe dhe nga paraushtarakët sërb. Fatkeqësisht kjo ngjarje tragjike është paraprirë dhe është pasprirë dhe nga ngjarjet e tjera të kësaj ditë dimensioneve dhe me këtë përbajtje krimi të llatarshëm. Për këtë arsye, unë mendoj se këtu kemi të bëjmë në tërsinë e tij një genocid të forcave sërbe, të parashtarakve sërb, ndaj popullsisë Kosovës, ashtu si shpatëm të bëjmë në ato vite genocide në shumë rajone dhe zonat e tjera të Balkanit nga këto forca. Fatkesisht, qeveria e Kosovës, qeveria e Sërbisë, më falni, asnjëherë nuk ka kërkuar falje për këto krime, për të masakrë, për të genocid. Dhe ashtu si i tha, para pak javësh, vetë komisioneri politik në jashtë të Bashkimit Evropian, kryeministri i Serbisë, në qoftë se nuk kërkohet falje për krimet, është e vështirë që ato të sanohen. Prandaj pikërisht për të arsye, unë sot i kam kërkuar kryetares kuvendit që nesër në seancën plenare të mbahet një minutë heshtje solemne për respekt dhe për kujtim të viktimave pafajshme, po dhe për të dënuar, e theksoj dhe për të dënuar këtë genocid të Serbisë, të forcave sërbe, të nacionalistëve sërb, ndaj popullit të Kosovës. Pa dyshim në ditët në vazhdim, ne do të ndërmarrim hapa të tjera për paraqitjen e dokumenteve formale dhe për zhvillimin e procedurave formale të kuvendit Shqipërisë, i cili duhet dënoj zyrtarisht këto genocide të kryera nga Serbia dhe që akoma për cilat ajo nuk ka kërkuar falje. Këtë gjë kanë bërë më përpara nesh kuvendi i Kosovës, kuvendet të tjera të rajonit. Unë mendoj se edhe kuvendi i Shqipërisë duhet të ndërmarrë hapa të tilla pikrisht për të konsoliduar dhe për të forcuar kështu të nesmen mbi bazën e paqes, bashkëjetesës, mbi bazën e të drejtës, rrugës europiane, integrimit europian të rajonit, sepse në qoftë se nuk dënohen krimet, absolutisht, hijet e tyre nuk kalojnë kurrë dhe ato lëndin gjithmonë pasoja në marrëdhënit midis popujve. Faleminderit, kjo është e thoja. Keni materialin shkruar që kam dërzuar sot për kryetarin e kuvendit këtu. Unë këtë komunikim desha të bëre me juve si media, sepse e konsideroj të rëndësishme në këtë ditë të përkujtimit të asaj masakre tragjike të kryer në Kosovë nga forca barbare dhe kriminale sërbe. Faleminderit.